38.100 AstraZeneca dhe me një herë kemi nisur vaksinimin e mësuesve, sikundër e kemi thënë dhe sikundër është plani i veprimit, do të shtrihet ditën e hënë në të gjithë Shqipërinë sipas njësive administrative me shkollat që shërbejnë si qendra vaksinimi, ku si për shembull këtu tek njësia 8 janë 6 kolektiv mësuesish në 6 shkolla që kanë oraret dhe vinë dhe bëjnë vaksinën. Është një hap i madh përpara dhe un kam shumë shpresë që më në fund në ditën e vijim do kemi një tjetër lajm shumë të mirë për një sasi të madhe që do na lejojë pastaj të hymë në vaksino intensivisht në gjithë territorin për të arritur objektivin që sezonin turistik ta kemi jo të shijuar plotësisht, por të lehtësuar shumë dhe ta kemi një sezon më të lehtë se sa ai i vitit shkuar.